Në një ditë tragjike si kjo, duken horizont, përvjohen horizont, edhe drita e shpresës që po lind. Dhe kjo shpresë ka të bëjë me faktin se pavarësisht se kemi përballë tre këndshin e Bermudës të përforcuar nga oligarkët shqiptarë që financojnë propagandën ramo-berishiste, nga grupet e krimit organizuar që i patë sot në aksion me ushtarët e tyre të kisuleshin se listë demokratëve, prapë se prapë, burrat dhe gratë, brenda dhe jashtë kësaj sale, ditën qëndrojnë, të mos jepen, dhe të japim kështu shpresën dhe sinjalin e bashkimit me gjithë demokratët kudo ku janë, dhe pastaj me gjithë shqiptarët për largimin një orë më parë të kastës së pashalarve dhe bajraktarve të tranzicionit, të cilve po ju vjen fundi dhe do ju vi fundi një e nga një. Ndaj duhet ju shpreh mirë njohim të gjithë atyre demokratëve që e kuptuan më në fund lojën e Sali Berishës me Edi Ramën, të ju shpreh mirë njohim shqiptarëve që nuk e kanë humbur dhe nuk e humbin shpresën se ky vend mund bëhet dhe se ka njerëz që dinë që ndrojnë për vlera përkundër fuqive dhe forcave të pa imagjinueshme të të keqes që kanë mbajtur dhe po e mbajnë Shqipërinë peng. Ky është misioni ynë. Për këtë mision kemi qëndruar dhe qëndrojmë fuqimisht. Edhe pse ndodhemi përballë partisë shtet dhe asetit më të çmuar të Edi Ramës, vllajt ti siames Sali Berishës, ish mësuesit ti, të cilët menduan se sot do të shkatroni një herë për gjithmonë shpresën e shqiptarëve për ndryshim. Nuk ja dolën dhe nuk do t'ja dalin. Ne jemi këtu e do t'jemi këtu, çdo ditë më shumë. Çdo ditë e më të bashkuar e më të vendosur. Me të gjithë hapësirën për mendimin kritik, po. Për mendimin ndryshe, po. Për garën e vërtet, po. Por po kështu me vendosmërinë për të çelur një kapitull të ri për politikën shqiptare, në veçanti për marrëdhëniet midis politikës dhe qytetarëve. Qytetaria, vlerat, vendosmëria janë ato që e mbrojtën shtëpinë e demokratëve sot nga kulisat e Sali Berishës me Edi Ramën dhe trekëndshin e Bermudës, nga epshi oligarkëve për të mbajtur ekonominë e shqiptarëve, pasuritë e tyre në thundrën e trekëndshit Bermudës, janë ato që do ta çlirojnë demokracinë, do t'ja kthejnë Shqipërinë shqiptarëve dhe kështu do të bëjnë të mundur ëndrrën me cilën kjo parti lindi dhe që do ta bëjë realitet një Shqipëri normale, të zhvilluar dhe europiane.